Mirëmbrëma shikues të nderuar televizionit Klan Kosova, zonja dhe zotrin, po takohemi edhe këtë të hënë me mua Erza Vela Berishën për të diskutuar për ekonominë. Deri më tani në emisionet tona disa herë kemi folur për papunësinë si një ndër sfidat më të mëdha të ekonomisë së vendit tonë. Sonte nuk do të flasim për këtë temë. Sonte do të flasim për punëtorët kosovar dhe kushtet e punës që ata kanë. Po afrohemi kështu ditës së 1 majit, e cila njihet si dita ndërkombëtare e punëtorëve, e tek ne Kosovarët njihet një ditë feste, ku shumica prej nesh shkojnë për të festuar në gërmi, duke vallëzuar, kënduar, të tjerë ja bëjnë sefteve pushimeve verore me vizitat e tyre në Shqipni, në Maltëzi, e shumë pak, por mos thën as pak, e shfrytëzojnë këtë ditë për qëllimin që ka, për të ngritur zërin, për të drejtat që ata kanë në punë, të drejtat e punëtorëve pra. Të flasim sonte kështu pra për të drejtat e punëtorëve, për punëtorët kosovarë dhe se si ata trajtohen në vendin e tyre të punës, cilat janë të drejtat e tyre, ku mund të ankohen ata nëse u shkilin këto të drejta, cilët sektor më së shumti bëjnë shkeljen të drejtave të punëtorëve, e kështu me radhë të flasim mysafirët që kemi thirrur në studio, kemi zotin Basri Ibrahimi, është kryeinspektori inspektoratit të punës, zoti Ibrahimi mirëserdhët. Virtyt Ibrahim Aga, na vjen nga Oda Ekonomike Gjermane në Kosovë. Zotë Ibrahim Aga, mirë se erdhët. Nga Bashkimi Sindikatave të Pavarura të Kosovës, BSPK-ja, pra kemi në nënkryetarin, zotin Alush Sejdiu. Zotë Sejdiu, mirë se erdhët. Dhe kemi Kushtrim Shaipi, është vjen nga kompania IQ Consulting, kjo kompani që ka zhvilluar një hulumtim i cili ka bërë një monitorim të kushteve të punës dhe të asaj se sa po zbatohet ligji i punës dhe drejta të punës në Kosovë. Kushtrim mirëservis, ashtu. Po fillojmë me juve fillimisht, me na thon pak më shumë informata rreth monitorimit që keni bërë, rreth raportit që keni bërë, kush është sponsorusi i raportit, metodologjia e hulumtimit, çka keni gjetur në sektorin privat, në sektorin publik, do më thënë në pak pika të shkurtra rreth gjetjeve që ju keni bërë. Pa problem. Atëherë, së pari faleminderit për ftesën dhe faleminderit që keni zgjedhur me trajtu pikërisht këtë temë në emisionin e juaj. Është një temë, si e tha dhe vetë, papunësia është sfida më e madhe aktualisht në Kosovë me cilën ballafaqohemi, mirë po papunësia në dalë edhe si një prej arsyeve kryesore për mundësin që sektori privat sidomos e ka për shkel drejtat e punëtorve, për shkak se njerëz frigohen mos për humbje të punës, domethënë edhe gjithkush është i zaventsueshëm me nimit të tjerë të që janë të prit në rend për atë vend të punës. Për sa i përket hulumtimit që është një prej gjetjeve që është bërë në raport apo definitivisht. Për sa i përket monitorimit të ligjit punës dhe ligjit për siguri dhe mbrojtje të shëndetit në punë, të cilin e kemi realizuar në kuadër të projektit që financohet nga Komisioni Evropian për krahje partnerëve social. Për krahje partnerëve social është projekt që 16 muaj është në implementim, është në total në kozgjati prej 2 viteve dhe në kuadrë të i projektit parashien njësër aktivitetesh për forcimin e dialogut social në Kosovë, për ngritjen e cilësis dialogut social, mirë po edhe për forcimin e partnerve social gjithësisht dy sindikatave që janë partnerën projekt. Përsa e përket monitorimit, monitorimi është realizuar, më thonë, gjetjet që janë publiku dje, na vinë prej analizës rreth 100 monitorimeve që janë kryer në kompanitë të sektorit privat. Nga ekipe, monitorimi është për vetëm në sektorin privat. Është vetëm në sektorin privat, edhe atë është kryer te antarët e Odës Ekonomike të Kosovës, pasi vizitat e monitoruese kanë qenë vullnetare, me pajtueshmëri prej bizneseve, do të thonë me vetë deklarim është mbush formulari i monitorimit, ndërsa cilët sektorë jeni fokusuar? Jemi munduar me zgjedhë një lloj-llojshmëri të sektorëve, do të thonë kemi pas kompani të gjitha llojeve, kemi pas kompani më të mëdha, më të vogla, kemi pas kompani që janë ndërtuese, kemi pas përpunuese, kemi pas kompani shërbyese dhe varësisht prej specifikave të sektorit ndryshon gjendja për sa i përket brengave dhe situatës, për sa i përket drejtave të punëtorëve, mirë po ulumtimi nxjerr pak një nivel mjaft lartë të cënueshmërisë të punëmarrësve në sektorin privat. Do të thonë, papunësia e madhe dhe aftësia e bizneseve me i zaventsu punëtor të lehtësisht është një prej arsyeve që e shkakton këtë cënueshmëri, këtë nivel të lartë të cënueshmërisë të punëtorit. Mirë po ka edhe një sër faktorëve të tjerë, përfshi këtu edhe mos ekzistimin e kontratave të punës si mjet bazë për
rregullimin e marrëdhënies punës mes punëdhënësve dhe punëmarrësve. Në më thëmë, papunësia, është drejtë që papunësia ndikon edhe në shkelin të drejtave të atyre punëtorve që praktikisht kanë një vend punës. Po, definitivisht. Për arsye se ata munden lehtësisht të zavendësohen me punëtorë. Po, marë parasysh nivelin e kompleksitetit të operacioneve në shumicën e ndërmarjeve në Kosovë, kur e dim që shumica e ndërmarjeve janë ndërmarje tregtare dhe shërbyse, edhe niveli i kualifikimeve i punëtorve në shumë të në rasteve nuk është aq i lartë. Nëse analizojmë strukturën e të papunëve në Kosovë, pjesa dërmuese e tyre janë punëtor me kualifikime të ulta ose pa kualifikime fare. Një e gjetur që na del në raport është se shumë punëtor ose shumë kompani deklarohen që kanë punëtor që nuk punojnë në profesionit e tyre apo që kanë kualifikime më të larta se sa që i kërkon detyra apo përgjegjësi që i kanë ata në atë pozitë. Më thonë, krejt këto kompromise që njerës janë gatshëm me i bo për me e rujt ose me e gjetë një vend të punës, e nxjerrën pak këtë nivel të lartë të nëshmërisë tek punë kërkusët apo tek punë marsit, karshi punë dhënësve të tyre. Zoti Ibrahim Aga, fillum me sektorin privat, hulumtimi që në ka bërë vetëm në sektorin privat, ne dim që zhvillimi ekonomik, baza zhvillimit të zhvillimit ekonomik është sektori privat. Pse sektori privat nuk respekton kontratat e punës, nuk respekton ligjin e punës, shkel të drejtat e punëtorve? A është kjo që ndoshta legjislacioni nuk është i duhur, e është e vështirë për sektorin privat të adaptoj, të implementoj në fakt këto ligje dhe këto të drejta, apo çka është puna, apo çka është çështja që sektori privat është një ndër themi të parët që bën shkeljen të drejtave të punëtorve në punë? Shqiqani, për me gjetë një zgjedhje ose për me gjetë një problem, duhet më bo hulumtimet. Edhe hulumtimi është bo, mirë po ky është ma shumë hulumtim statistikor. Arsyet pse konsiderohet se nuk respektohen drejtat e punëtorve, janë shumë ta. Nuk janë ato vetëm subjektive, është pra gjykim me mendu që ato janë vetëm adresati i këtyre problemeve është punëdhënësi, është gabim. Nuk mundemi as me pretendu që në sektorin publik nuk shkelin drejtat e punëtorve. As ato nuk mundemi. Mirë po, me qenë se është bo një raport vetëm për sektorin privat, atëherë t'i qasemi këti sektori. Problemi në Kosovë është ma pak mbrojtja e drejtave të punëtorve, sa është papunësia. Se papunësia në Kosovë është një treg. Ai tregu e imponon konkurencën e lartë tek punëtorët, edhe pastaj e imponon në gjithë tregun ekonomik që për një vend pune shumë njerëz janë të interesuar, edhe janë të interesuar ndoshta me hi me çfarë do kushti në punë, a është i kualifikuar për ato, a nuk është, a është i kualifikuar, a nuk është. Edhe mirë po, aja jep kjo të drejtën punë dhënësit nga sektori privat që mos të respektoj të drejtat e ti vetëm për arsye se mundet me e zavendësuate? Jo, tani ne po flasim për arsye, se arsyeja është papunësia. Do të thotë është një treg, njësia mace. Po, e këtyre shkeljeve është tregu. Do të thotë tregu ta imponon ty konkurencën, tregu ti imponon kushtet se si ti i kontrakton punën me dikon. Shkeljet e drejtave të punëtorve munden me konë të shumëta. Nëse flasim tash për shembull për informalitetin, atëherë për problemin e informalitetit, ose mos në nënshkrimit kontratës formale me punëtor, nuk është vetëm pse, do të thotë, një punëdhënës nuk donë me nënshkru kontratën. Është edhe legjislacioni, për shembull, për shembull konkret. Kompanitë e huaja, zakonisht ato nuk hezitojnë, ato gjitha kontratet i bojnë me shkrim, se është një farë kulturë e cilë në shtetin e tyre, e cilë e imponon, mi bojnë gjitha gjanat me shkrim edhe mi përsaktu me shkrim dhe tyre e se cilit. Dhe me thënë, kompanitë e huaja respektojnë më shumë të drejtat e punëtorve. Kompanitë vendore, dhe thëtë, ne të bërit biznis në Kosovë, nuk është, nuk ka ndoni lashësi, ose ndoni eksperiencë shumë gjatë, kohore, ka fillu në basë ramje sistemit komunist, dhe ndërmarsia është në zhvillim e sipër, edhe nuk o kryu e ndaj e kulturë. Mirë po, e kemi legislacionin për shambull që ne kompanie e huj që ditët që nuk mundet mjashkut kontratën një punëtorit.
Nuk mundet, vetëm në baza disiplinore mundet mi ashput kontratën. Gjithku edhe në EU, ni, me një paralemën, para prak, para disa mujve, ni pëndhans mundet me largu një punëtor, me thonë, ne jemi marvesh për më bashkëpunu, po shihet si bashkëpunimi jo nuk të shku në drejtim dur, edhe unë duhem i munda. Për ta japin një lemrin para prak, 3 muj, 4 muj, 6 muj, çfarë do është, mund të me gjithë një punë tjetër, edhe duhet me vazhdu me tjetër kam. Do me thënë, legislacioni është një randër arsyet po, në Kosovë nuk banë ban, për shambull me jashkëput kontratën e punës, duhet, si kurse sistemin e përpashe, me kriju komision disiplinor, duhet me gjithë arsyet, vete e parë, vete e dytë, me shkrim, është nami duhet mu bo për me jashkëput dikuj kontratën një ligjore. Dhe tash, shumë biznese shkojnë lidhin kontrat me punëtor për një afat caktum, për shambull 6 muaj, që nuk është në të mire në punëtorve. Ose disa tjera preferojnë mësë me pasë ndoshta me shkrim. Vetëm për këtë arsye se mundë, se në mundën munda për jasë e kontrate. Dhe të biznesit duhet mi akriju edhe mundësi që ata në njërë të arsyeshme për arsye të tëre komerciale, me mujtë me shkëput kontratën me një punëtor, ka pas biznesi, ka pas raste, për shambull, për i ka 5 punëtor, në falë, që po të përndërprej, 5 punëtor i ka, edhe i ka ra puna, duhet me qitë një punëtor jashtë, nuk mundet me qitë. Shkon punëtori, lejmërot një inspektorat, fjen inspektorat, i shkon gjykat, dhe të rarsyje ekonomike, duhet mi pas 10 punëtor që i duhet me lagur. Për me përmbledh, ju po thoni që legislacionin në fuqi nuk është aq i përshtatshëm për punëdhënësit, për ndërmarrësit, dhe kjo është një ndër arsyet që edhe mund të bëhen shkelje të drejtave të punëtorëve apo informalitetet që thatë ju. Legislacioni duhet mu revidu. Edhe dy interesat, edhe të punëtorëve, edhe të punëdhënësit, duhen mu marrë për arsyesh, jo vetëm të njanshme. Do thotë, ekziston, na, për fat keq, në Kosovë ekziston një falloj një farë loj aversioni ndaj biznesit, ose një farë ku dhe që shkot, edhe administrata publike, e ka një farë qëndrimi negativ, dhe të edhe me nëzipret me ndëshku biznesin. Mirë po, kjo nuk ju jep drejtën atyre që të shkelin të drejtat e punëtorve, me gjithat. Absolut, drejtat e punëtorve duhen mu përsaktu me legjë, duhen mu përsaktu me kontratë dhe duhen mu respektu. Mirë po, edhe drejtat e punëdhënësve duhen me qenë në drejtim të zhvillimit ekonomik, nxitje punësimit, se problemi në Kosovë është mos pa punësia. Tja kalojmë fjalën pak BSPK, zoti Sejdiu, ne ju shohim shpesh juve që bëni komunikata për shtyp, ju shohim në debate televizive, po çka realisht bën BSPK-ja më shumë se kaq për të mbrojtur të drejtat e punëtorve? Si çka shërben BSPK-ja për një punëtor që i shkelen të drejtat, për shembull? Faleminderit. Unë fillimisht pasi jemi në prag të festës në Mojt, dhe më thotë në ditës punëtorve, dhe shfrytëzoj rastin që t'i urojë gjithë punëtorve, në Kosovë po edhe çdo ku në Evropë dhe botë, ditën ndërkombëtare të tyre. Deri te këto drejta, punëtorët kanë sakrifikuar shumë, fillimisht qysh në vitin 1866 në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ndërsa në Evropë për herë të parë rezoluta për caktimin e orarit punës prej 8 orëve është bënë në vitin 1889, po ka pas rast edhe të vdekjeve, edhe të burgimeve të gjata të punëtorëve, edhe vetëm për një shkak se kanë kërku drejtat e tyre për punën cilën e bojnë të kompenzohen dhe të shpërblehen aq sa të mund të asigurojnë ekzistencën e tyre dhe të familjes tyre. Tash sot tani në kontestin tonë, ma shumë se sa vite po i bjen? Po, nga 123 vite. 123 vite. Po, a i kemi në këto të drejta si punëtor kosovar, edhe çka bën BSPK-ja që këto të drejta të t'i kenë punëtorët kosovar? Unë me qëllim e bona një 2-3 fjalin e hyrjet, në dyrë që ta shofim që ka kalu shekuj edhe fatkesisht një prapë për bollemi me qështje të cilat janë sakrifiku për para shumë njerës. Shumë punëtore kam fjallin. Ligjet ekzistojnë për fatë mirë, ligjet bazike cilat i regulojnë mardhonin punëdhënës punëmarrës, janë fuqi, cilat ligje janë pru në bashkëpunim edhe në dialog me përfasus të biznesa edhe përfasus të sindikata, apo edhe me qeverin, dhe të tre partnerve. Unë pajtojmë që ligjet çdo herë kanë nevojë të revidohen edhe të përmirësohen. Mirë, po kur merem i vesh, partnerët merem vesh me zveti, edhe i pranojnë ato kushte, është mirë që ato regula, ato ligje të respektohen.
Vjen mirë që konstatohet tash shpejt gjithve se ka shkelje drejtave të punëtorëve, kur para disa viteve ne se sindikat, kur këte e kemi alarmu edhe e kemi potencu, jemi etiketu në format ndryshme. BSPK-ja merret me organizimet sindikale si e vetmja formë më efikase për mbrojtjen dhe plasimin e kërkesave që kanë të bëjnë me marrëdhëniet e punës në çdo kompani, edhe në sektorin privat, edhe në sektorin publik. Çfarë organizimi sindikale? Organizimi i punëtorëve në mënyrë që të zhvillojnë dialog edhe komunikim me menaxhmentin edhe me punëdhënësit për realizimin e të drejta atyre që u takojnë me leqë. Ta ne kemi zgjedhur një punëtor i cili na e tregon rrëfimin e tij dhe atë se si trajtohet ai në vendin e punës. Të ndjekim historinë e këtij punëtori, një djalë i ri, i cili tregon se si dhe në çfarë mënyre trajtohet ai nga punëdhënësit e tij. Ndjekim rrëfimin dhe kthehemi për të vazhduar diskutimin. Punës si kamarer, kum fillu qyshpej para 5 vjetë, edhe e kum marë si pun gjop me ko shumë gjatë, po me një ko pak ma të shkut, si pun studentore, sa ma thjesht. Edhe vazhdimisht, edhe me fakultet, edhe me pun, çdo herë kalun muj, po e pashin nuk më isha me arrit, dy gjanët si punën si shkollën, fakultetin, edhe vendosa për një onën me lonë. Orori si orori nuk konë, kur diska 8 orë, po gjithu konë ma shumë. 9, 10, ka zgatë edhe orori shumë i gatë, për shambull. Në fillim kur këmë fillu, e këmë pasë prej orës 9, deri në ora 10, mbramje 9, mbramje që re u konë, diska pun me orar te për stërgjatëm. Edhe u kënë diska shumë katastrofale për kontrat punës, kamariera, o në hale nuk unë po, hale asë për sigurime, edhe thjesht, deri tash këmë punu, krejt këto vjetë pa asë një kontrat, pa asë një sigurim, thjesht me tolë andorë, për këndë razë gjithdo herë drejtat në kanë hup, edhe jena kënë dyshysh, nuk dyshysh me shprej me një fjallë, thjesht si, u kënë si sklav, me thonë, një fanë njëre. Pushem, nuk kena pas deri tash kër. Tash, vetë kolektivisht, kena vendos për njoni prej kolegve me punu një dilën mujt nga kara, përshka kësi nga kënë 5 punëtor, 6, edhe njerën mujt nga pike një dilën, ma shumë jo. Si fillestar, unë kom menu për një punë që më hime me punu, si shankest. Po, detyrimisht, shefat kanë thonë, krye dhe qita, krye dhe qitë pun, krye dhe qita ti është doshtë me krye se, për ndryshe, ka thonë, që se donë për pun, okej, që se jo, gjoj tjetër. Një shef të regon të pun, cëllat janë, po shumë rallë që i delë një shef, për punë të kamarierit me qatë u fjallë. A i delë për me rogë, për rogë, ka që edhe një kja, për rogat me afat, ka edhe që i rogën një japë ma pak se që e ka premtu, pse, thëtë, më nëmë të mundë gjerë, jo, diska denime, jo, diska, jo, që ose tjetra, thëtë, nuk i ka punan për shikasë. Unë këmë menu që jeti një punëtor, shtë, po, thjeshtë, nuk e di që farë shprejhje me gjithë, që farë përgjigje për që ato që e kështë përdorin punën. Thjeshtë, kërë të bëhet kontrata punës, e jo ndëmë njëra që më është mujgjinde dhe ka kreditet për folëm, adin se për shumë nuk del roga, ato, unë nuk u mujtë asë me menu, që kontratën e këna pas heqë. Qështë ka dzova ma herët se nuk u gjoj me përdorë, edhe vetë nuk në e ka thonë a i heqë, lemo në amë përmi thonë se u konë një shush pytje e rezekshme për me hu punë. Qaj e u konë, se
për kontratë se cili ka qef. Bira Peja, veç edhe ka një. Do që më kështu rëfimi në një të riu nga Prishtina, një rëfim të rënditës, i cili thot se ai po trajtohe si kur një sklav në punën e ti që bën, që mëse pak ta, më e shumë ta në fakt që i ofrohet ati ditë pushimi është një diele në muaj dhe punon me orare të stërzë gjatura. Raste si kjo riu kemi shumë e shumë në Kosovë. Këtu e kemi kryeinspektorin inspektoratit të punës me neve në studio. Zoti Brahimi, Ibrahimin falli, e po am një rast konkret këtu. Kemi rastet të shumëta në Prishtinë veçanërisht, nëse e bën një gjiro në përqytet, në vend punimet ndërtimore, shohim rastet dhe më të rënda, ku shohim punëtorë që as helmetat nuk i kanë në kokë për të punuar. Po am një rast konkret i cili u deklarua për atë se si trajtohet nga punëdhënësi i tyre. Çfarë bën inspektorati punës konkretisht që këto raste të mos jenë të shpeshta dhe cilat janë masat që i merë për bizneset që trajtojnë punëtorët kështu? Faleminderit për pyetjen. Inspektorati punës e kryen punën e vet. Do të bën mbikëqyrjen e zbatimit të këtyre ligjeve, edhe mbojnë mbikëqyrjen e zbatimit të kompanive, qoftë private, qoftë atyre publike, për zbatimin e ligjit të punës, ligjit për sigurinë punë dhe ligjet e tjera të cilat lidhen për vendin e punës. Fatkeqësisht këto raste kemi, do të nuk askush nuk mund të thotë që nuk ka këto raste, ne kemi të evidentuara mjaft. Në vitin 2014 kemi evidentuar 2700 raste mbi 2700 raste punëtor pa kontrata pune, sigurisht që ishte rasti i këtij zotëriu, gjithashtu edhe punëtor që kanë punuar jashtë orarit pune, të cilat nuk janë kompenzuar. 2700 janë gjatë gjithë vitit. Po në vitin 2014 kemi rast në 2700 punëtor të cilat kanë qenë të, nuk kanë qenë të pajisur me kontrata pune. Sa është real ky numër? Sipas ne është absolutisht real, sipas statistikave tonë, nuk them që s'ka më shumë, se ne kemi bërë inspektime në dikon rreth 9000 kompani, do thotë të e pas parasysh që janë dikon rreth 45000, 50000 biznese që janë aktive në Kosovë, atë sigurisht që numri do të jetë më i madh. Por në përpjestim e numre punëtorëve që ne kemi inspektuar që ka qenë dikon 36000 punëtorë, këtu del dikon rreth 7-8% numri punëtorëve pa kontrata pune, që mbyj me çuajtë edhe si ekonomi informale. Dhe ne jemi mundu që me identifiku problemet më të mëdha dhe në fushat më të ndjeshme, si kurse janë edhe kafeterit me qëtë kështë, ose këto shërbjuse hotelire që janë, që për fatin e keq ka rastet e tila, si kurse edhe në storjen e juj, por kjo është një qështje ko gjenë ndjeshme, sepse shumë student vinë me punu, punojnë një mujdo ikun, edhe për biznesin është problem. Për pam rastin që është tani 5 vite në punë. Sa është e përmenda unë rastin të ndërtimtarë, që rrugës lirisht nuk mundem me thonë që nuk i kemi pa, edhe ne qytetarët e thjesht i shohim. Gjithsesi, pse i lejojmë këto raste? Ne nuk i lejojmë, ne ndëshkojmë këto raste, edhe mirë po, vetëm inspektorati i punës nuk mund ta kryej këtë punë vetëm, do të derisa ne kemi bërë këto inspektime dhe rezultati i punës tonë është edhe identifikimi i 2700 punëtorëve pa kontrata pune. Dhe në rastin do të përfundojmë. Çfarë ka ndodhur në këto raste, për shembull, kur keni identifikuar pa kontratë pune? Në të gjitha këto që ne kemi identifikuar, i kanë qenë të obliguar dhe të gjitha janë të legalizuar. Do të nuk ka asnjë prej këtyre punëtorëve sepse nuk i lëshojmë pa e bërë legalizimin e këtyre punëtorëve, por fati keq për ata të tjerë që nuk i kemi has dhe nuk kemi pas mundësi që të shkojmë në të inspektojmë kompanitë e tjera dhe këtu është problemi është tek ta. Ndëshkimi ndaj biznesit, cili është? Është me job, që ne kemi shqiptu vitin e kalum 170 gjoba, këta tremujoshin e parë kemi shqiptu mbi 20 gjoba, edhe pse ne tash ardhja sot me këtu e koincidon edhe me një fushat vedisuse që ne jemi duke ndërmarë se bashku me organizatet e pëndonzve. Para se me kalu të fushata për të vedisimi, për 3 muaj kemi 20 gjoba, do me thonë vetëm 20, a janë realisht vetëm 20 biznese që kanë bërë shkelit e drejtave të punëtorëve në punë? Varet kush që është shef këtë punën vetëm 20 apo vetëm 30. Në qofë se shofëm nga ona biznesit që tha zotëriu që ne s'kemi mundësi që të largojmë punëtorin për shkak që si kryjnë detyrat e punës, jonë shumë. Në qofë se shkojmë nga ona e sindikalistëve, sigurisht që jonë pak.
Por ne me gjithatë... Cila është pjesa reale, ju jeni institucional, kështu që duhet me qenë të pavarur. Për ne, unë e thash do të në qofë, si i shofëm dy polet, jonë shumë ose pak. Për ne është reale, sepse qasja jonë është, do të vetëm në rastin kur pëndonë si nuk dëshiron që ti zbatoj vendimet tona, do të ti përmirsoj ato të meta ose ato shkeli ligjore, atër ne shqiptojmë gjobën. Sepse ne fillim e shkojmë në inspektim, e konstatojmë të gjeturat, ato që a kemi gjetë. Në qovë se ka shkeli ligjore, atër ne japim mundësin që IT eliminoj gjatë kohës, do të një afat optimal që japë inspektorat e punës. Në qovë se nuk e eliminon, atër ne shkojmë e gjobën. Prandaj, qëllimi jonë nuk është me shqiptu gjobë, po qëllimi jonë është me ngritjen e vedijes e pëndonësit për zbatimin e ligjeve, jo për gjobitje. Sa funksionon kjo ngritja vedijes, realisht? Ne pëmëndohemi realisht për shdovit... Të këthemi të bëjmë një kronologi, një historik prapa, në tre vitet e fundit, krahasimi gjoba, si dhe vizita që keni bërë. Sa realisht është vrejt që këto vizita ose kjo vedisim pëndikon që bizneset, tash përflasë për bizneset private, të respektojnë të drejtate punëtorve? Dhe në ashtë mjaftushëm kjo që ka bënë inspektorati punës? Nuk është mjaftushme, sigurisht, dhe sa ka shkelje ende ligjore, dhe sa ka shkelje të drejtate punëtori, sigurisht, nuk është mjaftushme. Por në qëse i bojmë krahasimin, vetëm dy statistika po i japë, do të në vitin 2014 kemi pas 2700 punëtor pa kontrata pune, ndërsa vitin 2013 kemi pas 3400. Dhe do të shifet, do të një ramje e numër të punëtorve pa kontrata pune. Në qëse e krahasojmë vitin 2013 me 2014 për vdekshmëri në vendin e punës, është një ramje shumë e madhe, do të dy fishi gati. Në vitin 2013 kemi pas 17 raste vdekjes në vendin e punës, ndërsa në vitin 2014 9 raste vdekjes në vendin e punës. Nuk është që jemi të kënaqur, absolutisht jo. Ne jemi me këtë qenjen tonë, me këtë mundësitë tona, me këtë potencialin tonë, që mos të ketë asnjë. Mirë po, në qofë se e shofim krahasime, do të shifet që me gjithatë ka avansurës... Sa inspektor keni ju? Ne kemi gjithsej 50 inspektor. Në gjithë Kosovën? Në gjithë Kosovën. Numri bizneseve është, sa është numri bizneseve në Kosovë, është dikare 60.000 duket? Statistikat nuk janë kërcisht sakta, por edhe 20.000. Atëherajt, po temi është 40.000 numri punëtorve, nuk është 60.000, po është 40.000. Pse i kemi vetëm 50 inspektor? Në është spoku 60.000. Po themi që nëse nuk janë sakta, biznesi jo funksionale, biznesi fiktive, i kemi 40.000, themi që së është e mundur, po i kemi 40.000. A janë 50 inspektor mjaftushëm për me bëk punën e tënë? Ne gjithmonë kemi thonë që nuk është mjaftushme, edhe janë të gjithë të vedishëm edhe instancat e tjera që nuk janë të mjaftushme, por të e pas parasysh bugjetin e Kosovës do të është problematike me ashtu numrin. Pse është problematike, për shembull? A keni ngritë këtë në instanca më të larta, jo vetëm për ta thënë, për të bërë një haptutje rëfësaj? Gjithni e kemi ngritë, po edhe në raport konstatuat, edhe në raportin e progresit, edhe në të gjitha raportet është konstatu që nevoja për shtimin e numrit inspektorëve është e madhe, ka nevoj për ngritjen e rritjen e numrit inspektorëve. Por unë du me thonë një qështje tjetër. Nuk është qështja e numrit inspektorëve, po është qështja një kulture të ndërtimit e raporte në punëtorit dhe pëndhënësit. Pa unë ngrit kjo kulturë është e pa mundshme dhe 1.000 inspektorë me pas, ajo një inspektorë në qovë se ki 50.000 biznese, do të prapë nuk arrinë me inspektu të gjithë dhe me shty të gjithë. Cilja në kompani private, a është kompanit nuk janë të obliguara me liqë të kejnë një sindikat brenda tyre, apo jo? Ja, organizimi sindikal është i lirë. Për më thonë mundet, nëse dëshirojnë mundet... Dhe të gjithë njënë vëlletarisht duhet të, nëse dënë, duhet të antarësuhet sindikat. Për kur ka organizim sindikal, atëherë ekzistën ligjën bi organizimi sindikal. Dhe të mbrohet me ligjë. Automatikisht hynë regula. A bëni ju mjaftushëm, BSPK-ja, a bëni mjaftushëm që të vedisoj punëtorët e kompanive private që të kryojnë sindikata, me ligjë nuk qenë ka, e kërkuar mirë po që ata të bëhen së bashku një zëri. Qëfar bëni ju në drejtim? Po kjo është, kjo organizimi sindikale dhe forme, organizimi sindikale dhe mënyra e antarësimit sindikot, është universale në gjithë botën, dhe të kërkush nuk mund të detyrej asken që të bëhet antarë sindikotës. Mirë po në për Evropë, ne dim gjithë si qëfar sindikota është edhe fuqinë e tyne. Për asysa ta ka një statë... Ju nuk mundoheni që në një mënyrë të promovoni BSPK? Mundoheni na shumë, mundoheni pandërprej. Kemi kontakte dhe komunikimet pandërprejme. Po flasë për sektorin privat? Për sektorin privat. Se kemi edhe në sektorin privat, për shamëll, kemi sindikota. Kemi kompani që është Ferenikli që e ka sindikota të tjepër të mirë. Dhe aty
respektuan gjitha drejta të punëtorëve si, të paraqitur si mas ligjit. Edhe gjitha problemet zgjidhen përmes dialogut. Mirë, po ato janë raste. 4-5 kompani munden me qenë të tilla. Kemi balkone Sarekes, kemi kompani të raste që mundemi me numrun në gishta. Kompanitë e vogla edhe të mesme, që ekskluzivisht janë totalisht nuk kanë një përvojë të mahershme të veprimtarisë vet, aty është problemi. Tu është problemi se pak edhe struktura e nëse për shkak të identifikoni, unë e përmenda, kur diskutova me zotin Ibrahimi, përmenda ndërtimtarët që i shohim rrugës secili prej nesh kushtet e punës që ata i kanë. Nëse ju shihni diçka të tillë, çfarë bëni më shumë se sa të ngritni një komunikat të dërgoni ose të ngritni zëri në televizion? Çfarë bëni më shumë se sa aq? Na bisedojmë me kënd. Bisedojmë me menaxhmentin, bisedojmë edhe me punëtorët, e informojmë inspektoratin e punës. Po problemi është se tash edhe neve se sindikat na sankcionon ligji. Ne mund të shkojmë deri në seancën finale kur të mund të vendoset për një çështje të caktuar për një drejt punëtor dhe aty e humbim rastin. Para sy se nuk janë antar sindikatës. Do thotë nuk është vetëm interesi i BSPK-s që të ketë antar sindikal, sidomos nga sektori privat, por është mu për punëtorët. Mënyrë që ta ketë të formoj akte juridike që të mund të realizoj fundi fundit edhe për mes gjyqeve drejtat e veta. Mu më pengojnë disa qështje. Edhe dona statistikore janë problematike. Është plëtsisht pajtojnë me se kemi debatu edhe raportet e inspektoratit punës janë ashtu që janë bombi nënmi inspektime, po nënmi inspektime me kapacitetet që ka inspektoratit punës janë shumë pak. Tash nëse krahasoj me përqindjes sa për dele atë përqindja që kanë mujtë aso kompani me inspektu. Në gjithmonë kemi kërku që inspektorat të punës duhet të ngritën kapacitetet. Qa kemi kërku që të bëhet një institut i panvarën i inspektorat të punës nivel vendi. Se këta janë departament të ministrisë punës, nëse bëhet institut, atëra do të jeshin totalisht panvarën edhe normal që do të angazhohet gjithkush edhe qeveria për ngritën e kapacitetet të tyne. Tja kalujem pak fjallën raportit gjetjeve. Zëtë se djudu, të të këthemi prapë. Tja kalujem fjallën pak raportit me që u përmend ndërtimtaria dhe shërbime si dy fushat që bëjnë mësë shumë të i shkeljit. Qa keni gjetë diçka të specifike nga këto dy fushat edhe cili ka qenë, themi, ka qenë përgjigjet e punëtorve që kanë punu në këto dy sfera? Në vishë një përmirësim të vogël, do më thonë nga përgjigjet i kemi marrë nga punëdhënësat, jo nga punëmarrëset. Do më thonë, gjeturat që në kanë dalë prej monitorimit janë bënë edhe ma interesante, të e marrë parasysh që vetë bizneset janë deklaru që ka shkelje të këtyre dy ligjeve në kompanjit të tjene. Sa realat, herë, mundet me qenë kjo? Po, me pas më shef, me pas dalë shumë e ullët, edhe unë e kësha dyshu në sinceritetin edhe nivellin e ty në mirë, po në qovë se një kompani e pranon që i ka 30% punëtorve pa kontratë fare, ose jo e rogën në cash, edhe i ka 30% tjera që të kompanive që e pranojnë që pjesëresht të pak të ne qesin punëtorve rogën në cash, nuk kisha pas arsye me dyshu në nivellin e sinceritetin, se ka qenë me, dhe më thonë, të antarët e odës të organizu me takimet prej odës, dhe më thonë, ka qenë me vullnat mirë të realizu me gjitha. Shkeljet ma të shpeshta, si i përmeni edhe ideali në klipin që e pa ma herët, lidhen me oraret e zgjatura, me pushime gjatë festave, me pushime mjekësore, normalisht përsoj për këtë femnave kemi edhe pushimin e Leonis, që është shumë problem, përshka këse shumica e punë marseve femna në momentin që të mbesin shtatzania, po fillon të duket shtatzania largohen nga puna për me i kompenzimeve shtes. Kemi të bojmë me në shumë raste punëtorët ju i pët kontrata me unë nënshkrujt, po bëhet vish një kopje dhe ato e mon punëdhënë si vico me pas për letra kur shkon inspektorati me inspektu. Dhe më thonë, kemi problemet shumëta. Përsoj përket shkeljeve, karshi këtyre dy ligjeve. Vete përmendet që në sektorin e ndërtime unë vjetë komplej banes, edhe më karam i vizitu kretë punishtet në Prishtinë, edhe beso që asni rast nuk këm pa unë e punëtor me kasketa në vend punës, dhe më tonë përfshi edhe mbrojtje fizike më smera prej kati tëtë prej skeljes ku është të punu. Dishka që duhet me u potencu, se nuk është vetëm, në më tonë njëmë shumë dakër që inspektorati nuk i ka, nuk është i vetëm i përgjegjës për zbatimin matë mirë të ligjit punës dhe për ligjit të sigurizë mbrojtë të shëndetit në punë. Mirë po ka rol kësh, si organi i vetëm i mandatu me inspektu bizniset për me
për me pas batim në këtyre dy ligjeve dhe sa për respektohen drejtat e punëtorve. Një aspekt shtes që i zhdash me u marrë në konsiderat prej politikë bërzve në këtë rafsh, është ndoshta edhe përveç fuqizimit të inspektoratit në kuadrët ministrisë, ndoshta edhe një ndamje e kompetencave me inspektoratit komunale, ku do të shumë fishoshin kapacitetet e inspektimit, edhe do të rritej efikasiteti në monitorimin e zbatimit tyre dy ligjeve. Një aspekt tjetër që qalon shumë përsa i përket realizimit drejtave të punëtorve është sistemi gjyqësor. Në munges një gjyqësori efikas ku lanë të procedohen me kohë, një punë marës, në qovë se vendos me e pa ditë punë dhënësin e vetë, për ndoj shkelje drejtave, mundet me i shku lanë datë 2, 3, 4 vjetë, që në qovë se jetën për i qasoj rogë në atë punë, në më thonë e kitë pa mundun me pritë me të realizu të drejta ka 2-3 vjetë. Procedure gjatë dhe procedure kushtushme. Po du mja kalu fjallën, zotit Ibrahim Aga, po flasim tanë konë për sektorin privat dhe një mënyrë kretë po e drejtojmë gishtin si fajtor, kryesor, apo si shkeles kryesor të drejtave të punëtorve të Kosovës në këtë rast. A kanë sektorit private, ndërmarit private, kompanit private, ndonjë trajnim apo ndonjë praktik brenda kompanive tyre që i njoftojnë punëtorët në lidhje me të drejta që kanë në mënyrë që të ngrisin vetëdijësimin për ato të drejta? A ekzistojnë mekanizma të tillë në sektorin privat? Në sektorin privat nuk kanë nevojë me ekzistuar ato mekanizma informues për drejtat e punëtorëve. Sepse ne nuk kemi ndonjë ndërmarrje në sektorin privat, nuk kemi zhvillim. Në rastin e bashkëpunimit, kur flitet për obligime dhe të drejtat e një punëtori, ju thoni që nuk kanë nevojë në sektorin privat e kështu një gjë e tillë? Jo, vetëm mos keq kuptohemi, do të thotë, kur krijohet marrëdhënia, kur themelohet marrëdhënia punës, ekziston një kontratë. Edhe në kontratë shkruan shumë qartë se cilat janë drejtat e punëtorit. Tash, problemi që ndron, do thotë se unë ky debat, nëse orientohet, do thotë, në aspektin që me gjetë një fajtor për këtë problem, vetëm, atëherë nuk kemi bo kur gjëhish me atë punë, se nuk është fajtori vetëm punëdhënësi. Nuk është ky problem vetëm tek ne, problemi është gjithku, nëse cilin shtetë dvafër, ka shkelje drejtave të njëjtë. Nëse cilin, edhe në Kosovë ka raste ekstreme, si kurse ajë djaloshit cilit me të vërtet ju kanë shkelë drejtat e ti, po ka edhe në Kosovë unë kom përjetu raste kur punëdhënësit ju kanë shkelë drejtat, se o dash për shembull një drejtor me mbajt në punë, në tre instancat e ka hup, s'ka mujt me largu edhe pse, dhe thët ka pas arsye të shkeljes edhe, ka vendos me mshelë edhe me shku me ikë pikti vendit. Nuk mentaliteti ndërshkus nuk e stimulon punësimin. Kjo duhet me qenë e qartë për gjithë ne. Nuk po flasë për punësimin, po flasë për trajtimin e mirëfillt të punëtorëve. Trajtimi i mirëfillt të punëtorëve bëhet në qofë se krijohen kushtet për mu respektu drejtat e punëtorëve. Edhe kushtet nuk jonë vetëm të njanshme. Është e vërtet që shkelin drejtat e punëtorë, vetë punëdhënësit e jemi dy dëshmitarë që punojmë me punëdhënës dhe ata vetë thojnë që po shkelin drejtat e punëtorë. Mirë po, egzistojnë edhe egzistojnë, është e vërtet, dhe thëtë se edhe punëdhënësit nuk ka shumë mjete për me realizu ose për mja garantu drejtat e punëtori. Pra ndaj, na gjithë duhet me ndryshu qasjen. Qasja ndërshkuse, ose qasja gjetjes një fajtorit për këtë problem, nuk në qanë kur ku hish. Nuk ka kur farë zgjedje. E është inspektoriati i punës, i cili punan, edhe është mjaft aktiv, se unë e di, unë punojnë praktik, shumë aktiv është. Mirë po, ma shumë, arihet në qovë se investohet në krimin e qasaj kulturi që tha dhe kryinspektori, që mu respektu interesat e dyanshme, se kultura është edhe me qeni disiplinu në punë. Kompanit e huja, problemi matë ma në Kosove kanë mos disiplinë, mos kulturën. Me që po flasim, sonte, mos të asgjënojmë diskutim, po flasim, do me thonë, ekskluzivisht për drejtate punëtorve. Sa i përket, ndështa indikove, a duhet me pas sindikata.
ose njerëz që informojnë për drejtat e punës. Unë nuk besoj se ai problemi në Kosovë. Që punëtor nuk janë të informuar. Që nuk janë të informuar për drejtat e tyre. Nëse nuk janë të informuar, ne kemi pyetur avokatin Naim Haliti, i cili është edhe njohës i fushës për mbrojtjen e të drejtave të punëtorëve. E kemi pyetur se cilat janë drejtat bazë të punëtorëve. Të ndjekim përgjigjen e tij dhe kthehemi në pjesën e fundit të emisionit do të flasim pak për sensibilizimin apo vetëdijsimin e vet punëtorëve për të drejtat e tyre. Çështja e realizimit drejtë punëtorë dhe mënyra e themelimit marrëdhënies punës rregullohet në mënyrë më të afërt me ligjin e punës të Kosovës. Deri një kohë para 2 vjetë më herët, çështja e kontestave të punës kanë qenë rregulluar me ligje të ndryshme, disa prej tyre janë zbatuar edhe ligjet e mëparshme të para luftës, por që nuk kanë qenë diskriminuese. Tani me aprovimin e ligjit 3 për punës nga ana e Kuvendit të Kosovës, shumë paqarsi në zbatimin e drejtave punëtore janë realizuar dhe me këtë punëtorët kanë fituar një drejtë që përqëse punëdhënësi ja cënon gjatë marrëdhënies së punës, të njëjtë kanë drejtat përcaktuara që të dorëzohen organe përkase, që do të thotë në rend por punëdhënësit, por në rast mos realizimit drejtat e tyre, atëherë kanë të drejtë të drejtohen edhe inspekcionit punës, por edhe në fazën e fundit dhe gjykatave, sot drejtim të realizimit drejtë të tyre janë instanca e fundit në aspektin e rikëtimit drejtë punëtore. Po, si së leksum, ligji i punës i Kosovës, që si së thamë aplikohet që nga fundi mëndëtor vitit 2010, më gjate nuk kalon paqarsi në zbatimin drejtë punëtore. Aty taksat e veshtë përcaktohen si drejtët e punëtorit, obligimet e ti, por edhe obligimet e punëdhënësit në realizimin e drejtët e përcaktuar me ligjë. Në rend të parë, një drejtë themelore punëtorit është mënyra e punësimit, ku është përcaktuar se në kushtet barabarta të drejtën e punësimit kanë ata që i presin kushtet më së miri. Në këtë drejtim do të theksojmë se ka edhe mangësi në zbatimin e kësaj drejte, sepse në shumë raste personat ose autoritetet përgjegjëse në organizata gjatë shpallës së konkursit janë subjektiv gjatë pranimit të tyre, duke manipuluar me numrin e punëtimit apo edhe kanë qasje diskriminuese në gjatë punësimit. Kjo kryesisht ka të bëjë me punësimin e tërive dhe personave me aftësi të kufizuara, që është përpara si obligim ligjor, mandej punësimi i grave shtatë zona dhe me fëmijë, kur në shumë raste për shkak mungesës të gjatë të tyre, të tjera injorohen me rastin e pranimit të tyre sipas konkursit, përkundër faktit se plusin kushtet e konkursit. Kam hetuar në rastet e shkeljeve të drejta punëtorë, është rasti kur edhe përcaktohet puna më gjatë se orari i punës, mos njohja e pushimit me pagesë, mos njohja e pushimit mjekësor apo kompenzimi i saj, mandej mos njohja e pushimit vjetor, gjithashtu ka mangësi dhe keshpërdorim drejta të punëtorëve shtatë zonash sa përket njohjes së kompenzimit, po ashtu të përcaktimit të tyre në punë të punës që me ligj shprehmish përcaktuese nuk mund të caktohen. Dhe shumë raste tjera sot janë në funksion të mos realizimit drejta. Mungesa e numrit të madh fuqisë punëtore, atë kjo e bën edhe rastet e tilla e bën që mund të kesh përdoren nga subjekte të ndryshme. Ndoqem kështu pra përgjigjen e zotit Naim Haliti, po Naim Haliti avokat për të drejtat e mbrojtjes së punëtorëve, për mbrojtjen të drejtave të punëtorëve përkatësisht. Zoti Ibrahim Jumbeta Borxh, më herët dashët më ia kthy një koment, po më duket zotit Ibrahim Maga, në lidhje me atë çka thaj, mirë po gjithashtu dua të vazhdoj edhe në lidhje me atë çka na tha avokati në kronik për vetëdijsimin dhe sensibilizimin e shtetarëve, gjë të cilën edhe ju niset pak më herët të elaboroni. Kështu që fjala për ju. Gjithashtu jemi në fund të emisionit, kështu që të jemi sa më konciz në përgjigje që do t'i japim. Faleminderit. Unë vetëm du ta shpjegoj me qenë se zotriu nga biznesi tha që masat ndëshkuese, ndëshkimi, lam me kuptu që ne po mundojmë me çdo kusht që ta gjobisim punëdhënësin. Inspektorati i punës, SPOK-u po flas për inspektoratin e punës, absolutisht nuk e ka këtë çështje, sepse ne çdo herë kur shkojmë në inspektim, asnjëherë nuk shqiptojmë gjob automatike. Do thotë i dhom kohë të mjaftueshme çaj të eliminoj ato të meta dhe vetëm atë kur nuk shpreh gatishmëri, atë ne shqiptojmë gjob. Pra ta thash edhe më herët që e kemi problem me gjetë balancin në mes të
punëtorëve dhe punëdhënësit. Gjobat dhe shqiptohen atëherë për ndonjë shkelje evidente, po zakonisht në shumicën e rasteve po shqiptohen edhe pse ka një dokument për shembull. Se ai me dokument nuk dëshmohet se ju ka shkel dikujt. Më mirë është më lehtë është, do të thotë, me siguruesi drejtat mbrojtje në punë, për shembull, në vend punishte, të verifikohet dhe të kontrollohet nëse i kanë pajisjet mbrojtje në punë, sesa nëse e kanë një dokument shkruar diku në fijok të ndërmarrjes. Se unë kam raste ku ndërmarrja pse nuk e kanë një dokument i cili mendohet që duhet me pas ndërshkohet, ose pse nuk shkruan diçka në kontratë që sipas mendimit juaj duhet me qenë aty. Ligji është i qartë, tregon çka duhet me kontratë. Nëse në kontratë nuk shkruhet paga bazë, si me ditë na çfarë pagë ka jo, me marrë punëtor? Jo, po flas, ai paga bazë. Por natyrisht ne për këtë çështje edhe xhobisim, sepse jo, ajo xhobit, unë kam pas rast xhobit pse nuk e shkru numri ose data e ligjit për shembull. Nuk është e mundshme, absolutisht rast konkret. Paga bazë shkruhet emri mbi emri, koha e punës, kozëtia e punës, këto janë bazamenti. Mirë, por nuk banë me ju në punu bizneseve, do të disa aktet, cilat jonë përpilume ose të mendume se duhet mi pas, është ma mirë me u siguru se me të vërtet mbrohën drejtat e punëtorve, në që ato elemente bazë, që është paga, koha e punës, pushimi vjetor, se sa mu ka për detajet një kontratë, për shkak pse shkruan kështu ose pse nuk shkruan. Ne kemi problemin qysh me eliminu ato elementare, do të thash 2700 punëtorë kemi as pa kontratë pune. Nën punëtor janë vdekur në vendin e punës. Do të japim fjalën se jemi në fund të emisionit në mënyrë që absolutisht për ato që ka thonë jo, në qoftë se ai ka shkruajt një ligj këtë pa lidhje dikon dhe nuk ju ka referuar ligj punës atë se ai do të më tregu. Dhe çështja është edhe kontraktimit. Po natyrisht gjithmonë bizneset kur xhobiten atë ankohen që janë për çështje detale të vogla, por kur shifet në fund shifet që janë për baziket, jo për ato detale të vogla. Çfarë do të bëjat herë? Çfarë bën ose çfarë keni plan për vedisim? Ta përmbyllim me këtë pyetje. Ne jemi që nga fillimi i prillit jemi duke vedisimi për ngritjen e vedisjes së punëdhënësit për respektimin e këtyre ligjeve që mos të ballafaqohen me pasojat ligjore që i mundsohen i japë të drejtë ligje inspektorat të punës. Çfarë fushate? 2-3 pika? Një është një spot televiziv duke u sill në RTK, pastaj jemi duke majtë takimin me bizneset në përkrejt Kosovën, do të sot isha në Ferizaj, dje kam qenë në Gjilan dhe në regionet tjera, ndërsa me 28 të martën do të jemi në Prishtinë, me andashin e okëbës. Më thënë takoheni me biznese, jo? Po, dhe bashkëbisedojmë dhe paralemrojmë. Punëtor janë shumë dhe smërime ata me taku, do të është problem, biznesi është ai që... A takuheni me BSPK-n, ju që këta me e përcjell atëherë? Absolutisht, jemi edhe kujshit parë, jemi edhe për çdo ditë shihemi me BSPK-n, kemi një bashkëpunim të mirë dhe provojmë që të ndihmojmë njëri tjetrit. Faleminderit, se nuk kemi më kohë. Jemi në fund. Po mi morë këtë minutat. Jemi në fund të emisionit, po më merr mendja që mos të... Vetëm një çështje duhet të them. Do thotë që punëtor pa kontrata pune, nëse haset, prej majtët u tje, nuk do të ketë kushtes. Unë e los, po e apeloj që shdo në punëdhënës, se le ta kuptoj, që s'do të ketë kushtes, po gjoba do të shqiptohet automatikisht në qose punëtor, gjindet punëtor pa kontratë pune. Faleminderit, le tjetë kjo mesazhi. Qka do të bëjë BSPK-ja për ditën e 1 maj, ditën ndërkombëtare të punëtorve? Qka planifikoni këtë vit? BSPK-ja fillimisht planifikon me respektu ligjet cilat janë fuqi. Retorika e bizneseve se po kurzohen me shumë çështje, ajo nuk qëndron. Të gjithë është evidente se shkeljet e drejta të punëtorëve po bëhen në mënyrë evidente. Duhet të bashkëpunojmë të gjithë që këtë çështje ta të kalojmë. Çfarë do të bëhet për 1 maj? Është mëkat që të shfrytëzohen situata edhe të shfrytëzohen punëtorët në mënyrën më të keqe të mundshme. BSPK-ja me rastin e 1 maj me këshillin e vet drejtuesi që kemi pas dje, do të bëjë një aktivitet të shpendoj fletpaluesi me drejtat e punëtorëve që i kanë gjatë marrëdhënies të punës, ku do të shpendohen edhe në shesh, edhe në porkun e gërmis. Po më 1 maj shumica e njerëzve nuk janë hiç në vendet ku punojnë ose në vendin ku jetojnë. Pse bash për 1 maj po shpendoni këtu? Ne tash na nuk mund njerëz të tekë. A nuk do të ishte më efektiv me shpendoni ditë përpara ose më vonë? Gjatë ditëve të punës. Ditë e punëtorëve 1 maj na ditë bëjmë aktivitetin tonë, ato ashtu e kemi planifikuar. Po nëse s'është efektive? Kurna? Nëse s'është efektive, un për shembull për 1 maj e shfrytëzoj ditë pushimi edhe shkoj me pushu si shumica e njerëzve.
Po jo, na tash e bojmë, ata që ka... ato janë publike, janë shesh, edhe janë parkun e Gërmis, do t'i shpendojmë, njerët do t'i shpendojmë, për, edhe ka poster, edhe ka flet paluese, që kjo hinë vazhden e sensibilimit edhe të punëtorve, që t'nifet me drejta cilat të takujnë gjatë marronit. Pasha t'ja ku po dalin me shetit, po do në mjavdhon punëtorve, ato flet paluese, në Gërmis, në parkun e Gërmis. Faleminderit të gjithve, kushtrim mu erdhë fundi e misionit, faleminderit për pjesëmarrje që të gjithve, shikues të nderuar, ishte kjo tema pra sa respektohen të drejtat e punëtorve në Kosovë dhe sa respektohen ligjet në fuqi nga punëdhënësit. Nga Unir, Zavela Berisha, një javë të mbarë dhe shihemi javën tjetër.